Puna e një vllahut. Ju ka shty fejesa, ju ka shty martesa, e qa me bon, baba të në rën. Me grud vllahut, u në rën muhe. U në rën. Se për ndryshe, u vanue, mu fejuaj vllahut. I boni dhe vjet, u vanu, mu feju, e ta nam ka dhe mu, e mëtre në burit për vla të nane. Vla dhe ajo mëtra burit, ta më njën kond mësh më martë. Vla dhe i ka pos ka 28 vjet të nane qështë, e ajo mëtra burit që i ka mërë vla dhe jem, ajo i ka pos 23 vjet. E tëna boba ka menue që me mërë ato, me martu vlau, e mu tëna me shty dhe kë. Dhe i të bëjnë edhe naj vetë. Tëna mërë a vesh, po bisedesha ka pak me nonën, po e nonën si thesha që ka vre nonë që au bon, po mirë po nuk ndodhë ka e dhe shtone. Po shumë qika që është ndesin. Edhe bëjshë Allah me nona të këshuj, se me bo me një baba e ty edhe mu namit. Shuj, ju, zban me një baba e. E jeta e saj bashkëshortore nuk ishte qenë as pak e lehtë. Pas martesës, ajo kishte kuptuar të kaluarën e burrit të saj. Shkova të burri, ko shkova të burri, vjera, burë jam një vëllo tre vitë. Une, se s'ka posë boba jam tjerë, thmi e tjerë, une me vëgla, me reja që të shkësha me gjënë, me dy por gjënë, me dhemë, me lepë. Edhe, ju më konë veqën e dinatërë, Nona, ju këmë dhimë, të sëmë ka shtirë, me bo punë të shpisë. E me fshie, me pastruhe, dhe shka po, po me gatu, që shu bo buka këtë në herë ju. Edhe nuk disha, nuk disha mirë, po doshtë i zëti kushke ua pakicë, vjera e kuptejke. E kuptejke vjera që shumë ka morë, e rije, e di në pa mësu në kur gjë, pa mirë, vira mësej, të në mësua me gatue, me i mjelë gjëne, se me fshije me lëdirë së ko zërë aty. Pa dhe zërë u konë atë kjo, se s'kena posë kështu i lyke. Dhe loj s'kena posë atëherë kështu. Po u dohët me gryë lëqin e hinin e tona, E me loë enë, e me loë në bërë, e me hije, me zalë, se së ko kështë. Më valaj burë, bukur, këtë gjaj më që më konë. 37 vjetë për, unë e 14. Për, pasha sëtë. Pa e këtë në që ku menu kërgjë, veç i më tutë. Veç i më tutë, kam zëj drejtë. Jo më tutë. Isha o zëtë që u bo me mu, që a di, qysh, qka, qysh shkon puna, që a bo puna. Besë dhe i shkon i martun. E që me qika jemi, qysh u konë këha atëherë. Ajo thotë se asniherë nuk ka pasur guxim ta diskutoj këtë gjë me prindërit e saj. Që me bo kur gjë, apet, që ashtë, këm nejtë, më bo zënë. Me i thoi bobes, boba, e këm posë bobën e shtirë, s'ke nga godzumja për men, astë miren, astë keqen. Për bes, u deko u shku, edhe që aty nuk e këmë, se këmë diskutu këtë punë, asë me bobë, asë me nëmë, se vënë këmë linje. Që boba të në masi u martyuve, Unë e më shku nuk se mu ju konë të tërë, baba të nëmë ka dekë,
në mars. E të nëna të fillim atë, nuk mujt me diskutu me babë. Se nëna se kish pas dit heq, edhe me dit nëna s'ken godzu, në të ja kopte me fëll, as me nëna as me babë. Madje, ajo të regon edhe momentin se si është ndjerë kur burri kishte të reguar për martesën e ti të parë. Më kallëzoj burri se u pa qefa, edhe ato si hajgore. Po mirë po nuk besojsha, u pa qefa. Edhe u pa qefa si hajgore, hajtë më se edhe ndekshë. E marë tjetërën e treta e vërteta, si hajgore. Kërë ta unë hajtajta na u musha, shka isha të ditë. A shë që kërë që kërë treta e vërteta? A, ma shalat a je mush me, më thapë dhe me ditë. A shë vallohi, a shë që kërë që kërë treta e vërteta? A vallohi, Qështu tha kompost grunë ta për përra, dy muja, tre, tha. Së ko kësmet, te kënë shu, tha, te e dyta, tha, zëtë në rujtë me bo me dek, tha, duhet të treta e vërteta. E, dhe, qa me bo, e kësha thmejnë.